Presidenti shkarkohet për shkelje të rënda. Po. Që do ketë vënë diskutim kufit e Shqipërisë. Po mund të ketë vënë, thot dikush, ndoshta edhe kufit e Kosovës, se ne kemi për detyrë të mbrojmë edhe Kosovën, apo se e kemi detyrim edhe kushtetutës, Për çfar krimi ka bërë presidenti, ka ushtruar i kompetencë të tin, dhe kjo është gjë më, kjo është gjë më absurde. Kështu që nuk është të zbet fjalë për fatin tim politik, se unë fatin tim politik e kam në rregull, para aq kohë, sa unë jam i bindur që kam respektuar kushtetutën, kam respektuar interesat kombëtare të Shqipërisë dhe shqiptarëve dhe interesin publik. Kështu që dhe nuk i kam marr kompetencën unë askujt. Për shembull, unë i kam kërkuar gjithë, ju lutem, më krijoni mundësinë që të zbatoj kompetencën time, që m'jep kushtetuta. Më hiqni pengesën kushtetuese, më hiqni pengesën ligjore dhe hajde ku vëmë të bashkëpunojmë bashkë. Zoti president, për hir të një, zoti president. Ne do ta rrëmbejmë ty këtë sepse na duhet neve që të kemi edhe gjykatën kushtetuese. Rrëmbimi se kemi çdo gjë. Ne keq për gjithë publikun në kushtet e mungesës së balancës pushteteve, mungesës gjykatës kushtetuese. Mund ta quajmë ndryshe. Absolutisht. Është një rrëmbim i qartë dhe flagrant. Por, zoti president. Është rrëmbim pa stil fare. Se mund të ishte edhe me stil apo jo. Është pa stil fare. Gjithçka po bëhet pa stil në këtë vend, zoti president. Unë besoj që kemi të kaluar jo stilin, po kemi kaluar normën, logjikën. Dakor. Domethënë jemi dakord që jemi në një terren pa rregulla, dhe le ta pranojmë. Po sepse kjo kujt intereson. Në një vend që qeveriset me VKM dhe jo me ligje parlamenti dhe ku bëjnë ligje speciale. Ktu, okay, shqiptarët e shohin ditën me diell. Problemi qëndron në faktin. E gjithë energjia e zotit president e kanalizuar sipas shpjegimit të tij për shkak të rëndësisë që ka gjykata kushtetuese për interesin publik, ishte përqendruar. Mos ndoshta po të ishte rezervuar kjo energji edhe për negocimin e krizës. Edhe për negocimin e uljes së palëve në dialog. Po i vetmi institucion. Edhe për reformën zgjedhore. Mos do të kishte qenë më efikase? I vetmi institucion në këtë vend që është përpjekur për të ruajtur një normalitet dhe për të dhënë gjithmonë një zgjidhje është presidenti i Republikës. Për fat keq, as majoranca, sepse as opozita, pse? Sepse majoranca ka zgjedhur një kurs të qartë të kapjes së çdo institucioni, të azgjësimit të llogaridhënies në vend dhe në kushtet kur opozita thot majoranca na la terren të lirë. Më fal, më fal, më fal, më fal. Ndërkohë opozita ndoqi rrugën tjetër, atë të bojkotimit të çdo institucioni me idenë e delegjitimimit apo të diskreditimit që të ndihmoj njerëz apo të ndërkombëtar që ta shikojnë sa më qartë se sa arrogante është kjo majorancë. Dhe jemi në këtë situatë. Presidenti ishte i vetmi që bëri kërkesë dhe ka kërkuar me kohë që të ulen palët për çështjet e integrimit evropian, se kjo është histori e vjetër, nuk është histori thjesht e vitit të kaluar. Sigurisht, unë po e referoj kryesisht. Fal, ka qenë i vetmi që ka ndërmarr një iniciativë që u sabotua për fat keq nga ish ambasadore Bashkimit Evropian në Shqipëri dhe ata që qëndronin masaj për çështjen e gjykatës kushtetuese dhe të KED-s që në 10 tor të vitit 2017 në mënyrë që Shqipëria të mos ishte pa gjykatë kushtetuese sot dhe KED-ja të funksiononte prekohsh. Dhe çka kërkoi presidenti që takohemi të gjithë? President, kryetar kuvendi, kryetar komisioni ligjesh, bashkimi evropian, gjithë aktorët, dhe të bëjmë dakord që të mos kontestohet, mos dështoj më shorti siç që dështuar një vit më parë, se s'dua t'i kthem historive. Pa titër, asë nuk dua. Fal, fal, fal. Energjia fal, për negocimin e krizës shumë dimensionale. Pra ju mendoni që e zaurua? Kriza, më fal, kriza është artificiale. Po. Kriza është e sponsorizuar. Shqetësimi im nuk është kjo që thuj ti. Se kush do të prodhon për shembull ikja e opozitës nga institucionet? Zonja Sonila, shqetësimi im nuk është fati,